zhvilloi 200 vitrinave në kuadër të hedhjes së shorteut që tashmë është kthyer në traditë, zhvilloi koncert festiv me pjesëmarrjen e këngëtarëve të njohur Çileta Çiliaga si dhe shumë të rinjve që sfiluan me veshjet më të fundit që tashmë janë bërë pjesë e pandashme e këtij tregu. Jeni fituese e një bilete të hedhur disa ditë pak më parë në Miss Mobil dhe jeni fituese e një televizori. Mund të vini kur të doni, mund të vini kur të doni në tregun e 200 vitrinave në Miss Mobil dhe aty do të prishni dhuratën tuaj. Faleminderit. Për kënaqësinë të pranishmëve në ambientet e mrekullueshme e tepër komode, këngëtarja Çileta Çiliaga performoi disa këngë repertorit të saj. Në ritmin e muzikës, Çiliaga zgjodhi biletën fituese të shorteut të kësaj jave. Giganti i Miss Mobil edhe këtë herë vuri në dispozicion të fituesit dhurata fantastike. Po, vetëm një, fituesit dhe jetë vetëm një. Okej, me sa po shë Çileta e zuri biletën. Kemi numrin e telefonit dhe jemi. Çileta, të lutem të rëgua, publiku. Okej, ne do t'i bim dhe numrin e telefonit. Vasilika Saliaj. Është këtu apo jo? Jo. Sa po shon nuk është këtu, gjithsesi ne do e lajmërojmë do të që është fituesja. Zonja Vasilika jeni? Unë jam një bajs, që jam Çileta, edhe ju sa po keni fituar një dhuratë. Në Miss Mobil. Çfarë dhuratë ka fituar? Në Miss Mobil. Mundësuar nga? Miss Mobil, mobileria gjigante fjarake me një eksperiencë 12 vjeçare. Në përfundim të këtij koncerti, presidenti 200 vitrinave, njeriu i cili ktheu në realitet ëndrrën e çdo qytetari për të zhvilluar biznesin e tij në ambiente komode, premtoi që tradita e shorteut dhe koncerteve festive do të jetë prezente në tregun e 200 vitrinave.